Çka më spak të jam. Atë kum thon disa herë kur jemi munu mos çaru, ta kum bo fef. Ti ki me kon njëri për zemër se të kom. Thjesht më duhet pa ko, më njoft me tjert, me hekët për shtypje njerë që unë veç me ty po kale ko. Ma ke thonë para 3 ditve, granit. Ma ke thonë para 3 ditve. Dërkohën kom pas 5 ditë për para që ta kom thonë. I kom thonë Bushit, i kom thonë Monikët. Okej, shojmë një video që ju përket ju të dyve dhe që ka të bëj me gjëra që Fifi kërkon nga graniti dhe që kundërshtojnë pak njëra tjetërë. Në, e shojmë së bashku dhe komentojmë. Në harë mos rrej, mos falj. Ki që tojnë dhe thonë që nësë këmë lonë me nejtë me kërkojnë. Nuk e ki ato prej meja, e ki prej që si angazhun shpe. Që të këmë thonë 100.000 harë, asë nuk përdu me të bindë, asë me të andru ma njën tonë. Se se më kërkushin me të andru ma njën tonë. Lojën tonë e tripin tënë. Shpak për ta kanë zëjtë që shkja maharët. Në të thonë shumë se, përse që në të më motër. Një hitë është. Ja, për më njësa një hitë. Mënët së këndohë, po jo në rafë këtë tamë me ty. Pëse së mënët? Pëse së mënët? Edhe më së më vjenë dykur shumë për qafë ose diçka, unë ta shka me i njerua. A, për dhe me t'kallë dhurë qampe nga e? Po, hajnë. Se ishke që të dojmë shirë ke mu që ka po bëjmë, të mbu. E ta shalë foj i jem? Po që të dojmë ka mënuna me t'kallë dhurë se më kupe! Se se më kërkushin me t'andru ma njën tëne. Lujën tëne tripin tëne. Në të këmë pati që shre këshyra të. Jo, bre, Fif. Atja asë për kuptën të shqipa? Shqipëm të foljën e. Po më duket si kur qatë shumë të këmë bë presion të ty. One ta këmë imponu një sanë, nërku ty ki posë ti të rëqka për të tërkën. Po më duket jo, se sëmi është qika jo të se ake bu. A bëdhen? Po, hajë, pëse jo është si tjetër dëna me zbulu për mdo dhe të benjada, dëna me janë zemë. Pak, sytë. Atë këmë thonë e harë, mësë rre, mësë falë. Po, së më djali, unë nuk le asë i vetëm ti me paraceta dhe me... Se kush ka me shku më kujdes atë? Vetëm ti. Se ku e le onë e na i kërë më kujdes? Po, jo, ti isha t'i ki për mikre vetë, t'i kom lanë që është të qyshiki, t'i e kurosin mutrat qirjazi. A s'pa me mbu pak a i gore me fulla? A po bëna i gore. Atë këmë thonë e harë, mësë rre, mësë falë. Në të ftaftë, kërë ja qesë kamëna e, ma shtynë, ma hjekë, 40 minuta. Një, më shafë e ka o zëtë në ljujti, ma e në këtë runë në rëqikë. Una ushtrime, nejta, hina mrena, dola për jashtë, hina mrena fedë, ishin lidhë atë, futi jo mbushë që të ngushta. Në pasorë, pas ka dorë pihani, të më. Loja që e ki me mu, të shë edhe njerë të e bo me dikët tjetër e me janë mësu, dhëmë të ndorë t'i lo. Kena fore tonën. A është e jam jam e ty. Tja adi që une ka përsej në situatë tjetër në që si sanë. Mësë ma këtë që kuptoj. Po, kur e ki me mu një sanë, është me mu qaj sanë. është me mu qaj sanë. E ke ndaluar zemër këtu me njerëz. Unë të kom ndalu me nejtë me njerëz. Ose me... E kom ndalu me nejtë me njerëz. A u lave mirë, a u fërkove mirë, një vaqë si që lave. Qëka që felë në gjëlezia ka në rria? Jo, më një që po të sërkaj një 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 që shë. Ja, nuk ka shansë. Ska shansë. Nësë shansë në ka. Po, Fifi, kur po jam momente, kur po jam... Pse pe bëna, për i natja, për dhe me ma asaru të runja që? Dje, që shtë kom pa të kesh, së të kom pa të kesh, e që korë që ashtë të... Për një me Atëher, shumica e këtyne, dhe më thonë, kjo video ishte e mundu me edhe prej para se me deklaru me granitin që kina me të shok. Edhe one e kom të regu defektet e mija. Mas nejna, one lojën të dame bëjnë që shduonë. Okej. Granit? Unë e mendoj që po mjaftushëm, do me thonë, përshqijet gjithë qka. Prap se prap Fifin e kam njëri për zamër, kjo dijet edhe ajo për të mirën tem, do të me mlonë që me bolojën tem, më njofë me gjithë, me kryu afirmitet me gjithë. Badina? Edhe mësë me gjelëzu në shokë. Granit, kërkove një këshil nga ne? Po. Dhe s'ke pas vesh me i digju. Sa po the, ajo duhet me mlonë të lirë. A ta, Kush? Kush e ka këtë pushtet me të lënë ty të lirë ose me të burgos? Përvej se ti vetë. Exactly.
One nuk jam kërkushe me të nalë ty, o zotë mi. Po thjesht s'kom bo me të bo, me s'kom dash me të bo më një keqë. Ani kuje nuk kom dash me të bo më një keqë, po e din gjithë, e din gjithë, e din gjithë që kjo konë qëllim jam është me të bo më një keqë, Fif. Po nuk një na keqë se të kom thonë. Po je një keqë, Fif, je një keqë. Kur pranoje që je një keqë. Kur ki flirtu, jem një keqë, kur ke dalë me najtë, s'ma ka një fërtë. Po qëtashti edhe me flirtu, I don't give an F. Më falë një shpreje. Arber. Jo, nuk më duket akoma normale kjo gjëja. Së të duket? Jo, nuk më duket normale. Në qofë se kjo është loja saj, atëherit pak të në mësë shofim shtrirë duke qarë. Ga 3-4 orë. Jo, jo, një sekundë, se kuptove pra, se më falë, është gjuar shqipe. Unë e nga të smoj granitin. Në mënyrën që shduone me nga të smoj granitin. Nëse unë e dura mu penalizu për këtë gjënë, më falë një shumë, më falë kërani e që pasta. Jo, pa i po ndijet keqë. Po ndijet keqë? Po. Për qa po ndijet keqë? Që une e kom nga të smu? Që përbëllojnë të une. Po besoj se materialet që sa po petë, ti shpegojnë gjithë to pëse... Po pra po ishin video të shkuputura prej para se me u deklaru une me granitin që na shumë. Kur, jeni deklaru që javës e shkojnë? Po pra, po kishte video aty prej para 3 jave, prej para 2 jave, prej para 1 muje, prej para 10 ditve. O Fif, kur granitin nuk të kupton, në atë mënyrën që do ti, pse s'po e lënë erhat, edhe t'bëjt qatë dojse, një njëristët që nuk të gjohë, dhe erhat. E kom gjohë. Arbona, faj që kemi një mos marvishë. E njëta gjohë? E njëta gjohë? E njëta gjohë? E njëta gjohë? Vlenë dhe për granitin. Kur nuk merë një vesh për njëri tjetërin, lërë njëri tjetërin, lirë dhe qëtë. Edhe unë e kom vendosë dhe e kom janë, nuk jo marë me të që dytë. Oke, do me thënë, nuk do ketë më skena tila. O, zëtë një asë nuk du mu marë, bile, e kom njëri një asë të tjerë. E po mirë, dakon. O, Arber, unë mendoj që nëse Fifi vazhdojnë të skenat dhe i bënë, është në të drejtën e saj të bëjë qëfar të doja, ajo gjykohet nga publiku për atoj që bënd, dhe ajo e di që gjykohet dhe shikohet. Balina, javës i shkoj, Balina, javës i shkoj, edhe ti, dhe mund të vendosi, më falj, Balina, ose të intimidoj dhe të qëndroj, Balina, javës i shkoj, edhe ti, edhe unë, dhe shumë të tjerë, ishim kundra dhe i bëm një kritikë dhe mvrejtje Donaldit për ngritjen e tonit të zërit. Duhet jemi njësoj, dhe nësot duhet jemi po një loj, dhe duhet bijem dakord që ngritja e zërit e bërtitura hynë në presionin psikologjik që po i bërë një nga të bërënda. Për të po flasim. Ne po flasim për lojnë e granitit dhe se si Fifi dhe po i përmundojme që vendosim një përgjësi Fifit mbi shpinë për faktin që granitit nuk po bon lojnë. Mua kjo më duket e pa drejtë. Sepse se cilja aty ka hyrë për të bërë lojnë e vetë dhe granitit thjesht po zjetë për të mos bërë lojnë e vetë. Okej, ne do vazhdojmë të diskutojmë të gjëra edhe më vonë.